Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë ndaj 3 personave për shpërtimin në kanalin e Ibër Lepensit, që ndodhi në nëntor të vitit të kaluar për veprat penale, rrezikimi i rendit kushtetues, me shkatrim apo dëmtimin e instalimeve dhe pajisjeve publike, kryerje e veprës terroriste, armbajtje pa leje dhe spionazh. E këtë zhvillime komentoi për bota sot eksperti austriak Günther Fellinger. Si fillim, ai potencoi se prokuroria vetëm e ka konfirmuar atë që është ditur për qëllimin e Serbisë për destabilizim të situatës dhe për të friksuar Kosovën. Aktakuza e ngritur nga Prokuroria Speciale e Kosovës konfirmoi qartë atë që kemi paralajmëruar prej vitesh: Serbia nuk po toleron thjesht rrjetet ekstremiste në veri të Kosovës, po organizohen, rekrutojnë, koordinojnë dhe armatosin ato. Një kolonel i ushtrisë serbe i akuzuar për përfshirje të drejtë për drejtë në sabotim dhe terrorizëm në territorin e Kosovës nuk është aksident, as aktor mashtrues, as kesh kuptim, është luftë hibride lidhur me shtetin, shpërtimi i infrastrukturës publike, kanali i Ibër Lepensit, që siguron siguri ujë dhe energji elektrike për qindra mijëra i qytetarë, është terrorizëm thjesht dhe qartë. Ishte një akt që synon të destabilizonte, friksonte dhe shantazhonte një shtet partner sovran evropian, deklaroi ai. Në këtë pikë Fellinger tregoi më gjërësisht se çfarë tregon kjo ndjekje penale. Ai radhiti 4 sinjale dhe mesazhe që tregon ky rast. Së pari, Serbia po i përdor sistematikisht strukturat e saj të sigurisë si armë kundër Kosovës. Beogradi përdori listën serbe si një krah paramilitar politik, jo si një parti demokratike. Ky nuk ishte një gjest politik, ishte një sabotim i koordinuar me pjesëmarrje ushtarake. Serbia nuk po vepron si një anëtare e ardhshme e BE-s, por si një aktor armiqësor i lidhur me Moskën, ndërsa sa i përket veprimeve që duhet të ndërmarrë bashkësia ndërkombëtare, përmendi shpalljen e listës serbe si organizatë terroriste, si dhe ndër të tjera, edhe sanksionet e Serbisë nga ana e BE-s. Epoka e justifikimeve dhe dialogut me çdo çmim duhet të marrë fund. BE-ja duhet ta caktojë listën serbe si një organizatë terroriste, ashtu si Hamasi, sepse struktura, financimi, zinxhiri i komandës dhe qëllimi strategjik i saj nuk janë përfaqësimi politik, por destabilizimi i dhunshëm. NATO dhe ULEX-i duhet të zgjerojnë praninë dhe mbikëqyrjen në komunat veriore. Brukselit i duhet të ngrijë bisedimet e pranimit në BE me Serbinë deri në çmundtimin e plotë të rrjeteve serbe të sigurisë në Kosovë. Ekstradimin e individëve të kërkuar, njohjen e sovranitetit të Kosovës, tërheqjen e operatorëve paraushtarakëve të inteligjencës, shtjellon Fellinger. Mëtej ai kërkoi nga ndërkombëtarët që të ndryshojnë sa më shpejt qasjen ndaj Serbisë dhe ta ndëshkojnë për veprimet dhe provokimet e saj.